Përshëndetje dhe mirë se ardhët në magazinin informative 21 drejt për drejt. Kryesuesi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kreshnik Radonici, ka thënë se kanë kërkuar 7 qershorin si datë për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare pas takimit me ushtruesen e detyrës së presidentes Albulena Agjiu. Radonici ka thënë se në takim kërkoi që data e zgjedhjeve të jetë sa më e vonshme në mënyrë që të bëhen përgatitje të duhura. Sa i përket buxhetit, ai ka thënë se ende nuk është diskutuar në KQZ, por siç tha beson se do të jetë prafërsisht si në zgjedhjet e kaluara rreth 10 milion euro. Kushtetuese veç e ka sa i përket votimit me postë e tjera që veç pak 2 data 30 ose 7 qershor, kështu që për mendim tonin është 7 qershori, por prapë them e ti mbetët presidentës Medrus. Çështja e zgjedhjeve të ndësoj diskutuar në KQZ, po besoj që do të jetë prafërsisht si në zgjedhjet e kaluara. Sa i përket datës, kemi kërkuar që sa më shumë kohë me pas, për shkak se na nevojitet përgatitje, nuk është proces i lehtë, dhe më parë mbetet presidenti. Jo, me mua se kam diskutuar. Sekretarja e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çtaku, ka deklaruar se reagimi publik dhe presioni qytetar e detyruan kryeministrin Albin Kurti të tërhiqet nga përpjekja e tij për ta zgjedhur presidentin në stil karate dhe për ta përmbysur rendin kushtetues. Por Çtaku tha se Kurti edhe mbrëm bëri aq sa mundi duke abuzuar me zyrën e presidentit. Albin nga jo sallë qytetarëve u drejtohet presidentja apo presidenti zgjedhur, jo kryeministri dhe as kandidatja e shumicës. Shfaqja e mbrëmshme e ilustroi qartë me zë dhe figurë se ju në fakt e shihni veten si autoritetin e vetëm në këtë vend, edhe president, edhe kryeministër, edhe ministër, edhe kryeprokuror dhe gjithçka tjetër, ka shkruar Çtaku, duke quajtur atë që ndodhi mbrëm si një shfaqje të turpshme. Kryetarja e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka deklaruar se mbrëm është përmbysur autokrati Albin Kurti, duke shtuar se tani vendimarrja i takon sovranit. Në një shkrim në Facebook, një ditë pasi vendi shkoi në zgjedhje, Haradinaj ka thënë se në zhvillimet e fundit ka fituar kushtetuta dhe ligji përballë populistit Albin Kurti, duke theksuar se është dëshmuar rezistenca e opinionit publik dhe faktorëve politik për të mos lejuar sipas tij shkatrimin e rendit politik dhe kushtetues të vendit. Aleanca si parti dhe unë si drejtues i saj kemi qenë bashkëpunues e ndershëm sa s'kam për të kaluar këtë krizë politike, por të tjerët ishin dehur pas pushtetit duke harruar shtetin. Për Kosovën, deri në frymën e fundit, ka shkruar Haradinaj. Ish presidentja Vjosa Osmani ka reaguar sot pasi kuvendi ka dështuar ta zgjedhë presidentin dhe vendi do të shkojë në zgjedhje të reja brenda 45 ditësh. Osmani ka thënë se mbrëm ka qenë një natë e rëndë për vendin, megjithatë thotë se Kosova ka ditur të ngritet edhe nga momentet më të rënda. Ajo ka thënë se duhet dhënë fund të propagandës, përçarjes dhe frikës. Mbrëm ka qenë një natë e rëndë për Kosovën, por ky popull ka ditur të ngritet edhe nga momente shumë më të rënda. Prandaj ka ardhur momenti që t'japim dashni dhe vetëm dashni për vendin tonë. Mjaft më me propagandë, mjaft më me urrejtje, mjaft më me përçarje, mjaft më me ndjellje të frikës, mjaft më. Aty ku ka urrejtje duhet të sjellim vetëm e vetëm dashni për njëri tjetrin dhe për vendin tonë. Aty ku ka frikë duhet të sjellim shpresë. E aty ku ka propagandë e shpifje duhet ta mbrojmë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Ju ftoj që të bashkoheni në këtë mision, sepse rrugët që mbyllen nga padrejtësitë gjithmonë hapen nga populli. Përfaqësuesi i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Melos Kolshi, tha se pas shpërndarjes së kuvendit ushtruese e detyrës së presidentes Albulena Agjiu, duhet t'i përmbahet kushtetutës dhe të caktojë datën e zgjedhjeve brenda afatit 45 ditësh. Sipas tij, Agjiu duhet që të ftojë sa më shpejt dhe partitë politike për caktimin e datës së zgjedhjeve.
Zoti Kolçi, mbrëm u shpërnda kuvendi si rezultati mas zgjedhjes së presidentit nga kjo pikë. Çfarë na pret? Po ne tashmë vetë se hymë në një fazë të re, pra ku legislatura e kaluar vetë se u shpërnda dhe tash ne duhet që ta zgjidhim një legislaturë tjetër, e cila legislaturë duhet pra që t'i shty punët përpara e fillimisht ta zgjedh presidentin e Republikës. Kriza për presidentin vetë se ka qenë e parashikuar për faktin që partitë politike nuk është që kanë dhënë ndonjë shkëndi të pozitivitetit sa i përket marrëdhënieve të tyre apo ndonjë mundësie të një bashkëpunimi apo koalicioneve të ndryshme eventuale të cilat kanë mundur që të ndodhin nga subjektet politike, mirë po partitë politike zgjedhin që në vend se të debatojnë mes subjektet politike dhe personalisht ata zgjedhin që të debatojnë në studiot e televizive, po ashtu në deklarata e konferenca të ndryshme për shtyp, të gjitha këto pra që mund të themi që e kanë përgatitur si një teren elektoral në lidhje me zgjedhjet e ardhshme, të cilat vetë se tashmë janë të pritura se kur do të shpallen. Është shumë e rëndësishme që sa i përket procedurave për zgjedhje, aktgjykimi i gjykatës kushtetuese, po ashtu edhe rregullimet me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, tashmë nuk është që lejojnë ndonjë hapësirë për ndonjë keqinterpretim të qëllimshëm ose të paqëllimshëm, për arsye që tashmë procedurat vetë se dihen, afatet vetë se dihen dhe çka mbetet është vetëm një respektim i këtyre afateve dhe aktgjykimeve të gjykatës kushtetuese. E rëndësishme është të dihet fakti që pas shpërndarjes së kuvendit brenda 45 ditëve duhet që të mbahen zgjedhjet, mirë po këtu janë edhe disa afate tjera të cilat duhet që të respektohen. Ushtruesja e detyrës së presidentes tashmë në këtë rast duhet që sa më parë, sot, nesër apo kurdo që më herët t'i thrasë subjektet politike në konsultim lidhje me datën e zgjedhjeve dhe këtë data shpall brenda 10 ditëve prej shpërndarjes së kuvendit. Mandej është rregullimi tjetër që zgjedhjet duhet që të mbahen jo më herët se 30 ditë prej shpërndarjes e jo më vonë se 45 ditë. Kështu që aktualisht jemi në këto afate të cilat rregullohen me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe që patjetër që këto afate nuk ka diskutim që duhet respektohen, për arsye që s'ka rrugë tjetër dhe se respektimi i afateve ligjore është një e drejtë ose është një obligim të cilën institucionet e kanë në mënyrë që të vazhdojë dhe të respektohet rendi kushtetuese juridik i shtetit. Në asnjë formë, do thotë në asnjë alternativë nuk mund të shtyhet përtej 45 ditë, siç është përcaktuar në kushtetut. Nga mbrëm që është shpërnda kuvendi, automatikisht hyn në fuqi ky afat kushtetues 45 ditë. Po, domethënë se përket 45 ditësh, kjo çështje rregullohet edhe me vetë Kushtetutën e Republikës. Po ashtu edhe interpretohet e gjithashtu vlerësohet edhe nga gjykimet e gjykatës kushtetuese, ku gjithherë sa herë që ka qenë në pyetje ose në kërkesë lidhja për ose çështja për zgjedhjen e presidentit, gjykata kushtetuese ka treguar qartë se 45 ditë brenda 45 ditë prej shpërndarjes së kuvendit duhet që të mbahen zgjedhjet dhe një tejkalim i këtij afati do të përbënte një shkelje serioze të Kushtetutës së Republikës dhe nuk e besoj që do të konsiderohet që të ndodhë për arsye që afatet janë qarta dhe nuk kemi se çka të presim me tutje, për arsye që tashmë po bëhen më shumë se një vit që ne jemi në këto krizat e mëdha të cilat vetë se i kemi dhe se Kuvendi i Republikës mund të themi që është jo funksional dhe se kuvendi nuk po mundet që të përfundojë ato punët e tij në bazë të detyrimeve kushtetuese të cilat i kanë pra deputetët e Republikës, po ashtu kjo mund të themi që një çështje e tillë dhe zgjedhjet në këtë rast apo këto krizat në të cilat jemi, këto patjetër që ndikojnë edhe në besimin e qytetarëve në institucionet publike, për arsye që qytetarët e Republikës kanë zgjedhur që deputetët i përfaqësojnë ata e jo që deputetët të shohin alternativa partijake politike, këto me theks veçantë, po e them subjekti më i madh politik, duke e keq përdorur ashtu besimin që qytetarët i kanë dhënë deputetëve të Republikës, mënyrë që t'i përfaqësojnë ata dhe se këta deputet duhet që me patjetër të mos e shohin
interesin partijak para interesit të përgjithshëm, për arsye që duke vepruar kështu cënohet rendi kushtetues dhe po ashtu nuk shtyhen punët përpara, të cilat punë duhet që të përfundoheshin, por ne tashmë duhet që të merremi me zgjedhje në vend që të merremi me çështje të tjera të mëdha, të cilat përbëjnë për shembull integrimin evropian, po ashtu edhe shumë çështje të tjera. Kryetari i Gjykatës së Apelit Hasan Shala tha për televizionin 21 se në mungesë të presidentit si hall kyçe i funksionimit të institucioneve, pas së konstituimit të kuvendit, posti i parë që duhet votuar dhe të zgjidhet nga deputetët është ai i presidentit. Shala paralajmëroi për rrezikun e një krize të re politike, duke theksuar se subjektet politike duhet të veprojnë në interes të shtetit dhe të qytetarëve. Tani, ushtruesja detyrës së presidentes unë më dha qysh sot po dashme i tjerë udhëheqësat e partive politike dhe të konsultohet me ta lidhur me caktimin e datës kur do të bëhen zgjedhjet. Zgjedhjet nuk mund të caktohen para 30 ditë, mirë po për këtë 15 ditëshin, deri në 45, po as më larg se 45 ditë nga dita e sotit. Andaj unë përshpresoj që kjo ishte dashur sot me tjerë udhëheqësat e partive politike dhe të konsultohet lidhur me datën zgjedhjeve. Nëse këtu i kemi krejt 2 ditë në pyetje, është në pyetje 31 maj apo 7 qershori. Si do të funksionoj Kosova me që këtu procedurat për zgjedhjet, mbajtja e zgjedhjeve, numërimi i votat po zvarritën dhe kur presim institucione funksionale? Tash ne jemi ambientuese dhe kjo qeveri ndoshta që 16 muaj ose më shumë, kjo s'kallon përgjegjësi para parlamentit. Jemi mësuar që mos të kemi parlament dhe ky të ushtroj detyrën e kryeministit dhe qeveria tash quajtur në detyrë të ushtroj detyrën e tyre me kompetenca të kufizuara, edhe pse shpesh e ka shkel edhe ligjin dhe kushtetutën gjatë kësaj periudhe, mirë po nuk është diçka e papritne për ne, për shkak se ne jemi mësuar vetëm që 16-17 muaj që kjo qeveri nuk ka dhënë përgjigje, nuk ju ka përgjigj parlamentit. Si shkon situata deri në formimin e institucioneve? Do të kemi votim të qeverisë, apo do zgjidhet kryetari i kuvendit apo presidenti, me që tash këtu ka dilema të reja? Jo, unë mendoj fillimisht duhet zgjedhet kryetari i parlamentit, besoj që ai më i vjetër nuk mund me fillu procedurën, po unë besoj që ishte dashur ashtu, por nëse po figura e parë që duhet zgjedhet duhet të jetë presidenti i Kosovës. Pastaj ose presidenti apo më parasysh, mos edhe të zgjedhen këto qeveria dhe ministrat japin betimin. Po fillimisht duhet të certifikohet zgjedhjet, pas certifikimit zgjedhjet në ato procedurat brenda parlamentit, në jepja betimit, edhe atëherë më njëherë fillon hapi i parë pasi që të konstituohet parlamenti është që të zgjedhet presidenti i Kosovës, se kjo qelsi gjitha institucioneve presidenti vëmërshë. S'mund të zgjedhë presidenti, kryeministri, nëse nuk nominohet nga presidenti. Pra, sërish gjasat shumë reale që të kemi krizë? Po, duhet me prit krizë nëse nuk do t'i ketë votat ashtu që ka dëshirë kryeministri Kurti, por unë shpresoj që do të mbjedhin met, dhe se për interesa, nëse janë për interesa qytetarëve, duhet të konstituohet parlamenti, zgjedhet presidenti, zgjedhet qeveria, edhe të seti përpara. Nëse nuk shuhet, bëndojnë me pas një blokad, atë ka me pas blokad, por unë shpresoj që nuk do të kemë. Por nëse ka, atëherë përgjithësinë, hapet do ta merr qytetari, duhet me pas kujdes ku i pjen votën. Nëse vërtet këta duhet një ndëshku, këta kanë qenë pa përgjegjshëm, kryeministri ka pas 51% të votave edhe nuk ka mujt me i themelu institucionet, tani është si që është rasti presidentit, këtë detyrë ka falë besimin qytetari, ky nuk ka qenë gjendje me zgjedhë presidentin, sherrri i tij jemi ka shkuar zgjedhje tani, to është shpenzime të cilat vetëm ky i ka shkaktu për shkak se nuk ka pas atë mirë kuptimin, atë bashkëpunimin apo koordinimin me parti politike që ti marr votat dhe të zgjedhet një president konsensual. Në momentin e fundit pranoj gjitha, mirë po atëherë, si thoni fjalë para ditët fyn, mas ditët thotë di fjalë të mira di ose diçka, nuk ja vlen që një kryeminist i tillë sillet në atë mënyrë.
Edhe hulumtuesi i Institutit Demokratik të Kosovës Eugen Cakolli tha se tashmë shteti ka hyrë zyrtarisht në pauzë, e cila sipas tij do të zgjasë për spaku edhe 6 muaj. Cakolli foli për afatet se kur qytetarët në Kosovë do të mund të kenë institucione funksionale pa përjashtuar mundësinë e krizës së ardhshme politike. Zoti Cakolli, si pa zhvillimet e mbrëmshme, por edhe të hënës për zgjedhjen e presidentit? Atëherë, seancat, apo përpjekjet në fakt për seancat për zgjedhjen e presidentit, fatkeqësisht dështuan si të tilla, dhe tashmë vendi ndodhet në një situatë ku kuvendi është i shpërndar dhe vetëm pritet që pas konsultimeve të ushtruesës së detyrës së presidentit me subjektet politike, të caktohet data e zgjedhjeve me 2 opsionet e vetme të cilat mbeten 31 maj dhe 7 qershori. Këto seanca fatkeqësisht përfaqen edhe një herë faktin që e tërë kjo periudhë, madje edhe ky 34 ditë që ofruar nga gjykata kushtetuese, është shfrytzuar nga gjitha palët, e në veçanti nga partia në pushtet, më shumë si periudhë e parafushatës nëpërmjet cilës është tentuar që të krijohet narrativa në raport me arsyeën pse po shkojmë në zgjedhje, që është një farë taktike e fajësimit të tjerëve, sesa që realisht ka pasur vullnet e gatishmëri për ta gjetur një zgjidhje, sepse ndryshimi i propozimeve, i situatave, sjellja ofertave të reja, sado që është pozitive si hap, nëse e njëjta nuk është, le të themi, e sinqert në kuptim të arritjes së një marrëveshje, atëherë padyshim që do të arrijmë në situata të tilla. Kjo në kupton që fatkeqësisht qytetarët do duhet i drejtohen kutive të votimit për herë të 4 në 6-17 muajt e fundit, që është absolutisht një situatë e papranueshme, në radhë parë edhe për shkak të kostos financiare, por mbi gjitha edhe për shkak të asaj që edhe pas zgjedhjeve, gjasat janë tepër të mëdha që do të ketë nevojë për një konsensus politik për gjetur një zgjidhje apo në anën tjetër për të arritur një marrëveshje politike përmes cilit do të sigurohet zgjedhja e presidentit. Kjo pasi që në Kosovë, të paktën bazuar në trendet dhe dinamikat e drejtanishme, është vështirë e besueshme që një subjekt i vetëm mund t'i arrijë 80 votat e nevojshme, përkatësisht në këtë rast 70 është në mënyrë që të zgjedhet presidenti. Andaj do të jetë problematike fakti që ne do të shkojmë në zgjedhje, vetëm sa për të parë ripozicionimet e subjekteve politike, por që prapë do të na duhet një marrëveshje politike, në të kundërtën zgjedhje do të kemi sërish, e atë më së voni deri në nëntor apo dhjetor të këtij viti. Në këtë situatë sa mund të zgjatë kjo krizë me që nuk shohim disponim për marrëveshje ose? Tashmë është e sigurt që Kosova do t'i humbë të paktën 3 muaj kohë deri në verzionin më të mirë të themelimit të institucioneve, meqense zgjedhjet tani më do të mbahen brenda 45 dite dhe që zakonisht KQZ-s nga dita e zgjedhjeve janë dashur 30 deri në 40 ditë për t'i certifikuar rezultatet. Kjo në kupton që ne automatikisht do të kemi këta 3 muaj deri afërsisht në mes të muajit gusht, para se të kemi ndonjë zgjidhje në këtë drejtim. Pastaj me dinamikën e konstituimit kuvendit, formimit qeverisë, zgjedhjes së presidentit, cila duhet kryen brenda një afati 90 ditor në tërësi, prej cilave 30 janë për konstituim të kuvendit dhe 60 për zgjedhjen e presidentit dhe qeverisë, i bie që ne mund të kemi një situatë ku edhe për 3 muaj tjerë, që në kupton 6 muaj gjithsej, të jemi në një situatë ku shteti si i tillë është i paralizuar, pra është në pauzë, siç kemi thënë gjatë këtij viti, dhe që kjo normalisht do të ketë impakte drejt për drejt në jetën e qytetarëve, në kuptim të lodhjes nga e tërë kjo situatë dhe daljes në zgjedhje, por mbi gjitha në impaktin që do të ketë për shkak se nga sot vendi ka vetëm qeverinë në detyrë, e cila ka kompetenca të limituara ligjore dhe që të njëjtat nuk mund të ushtrohen më me kapacitet të plotë siç ka qenë deri më tani, që në kupton se edhe në ndonjë rast të nevojës për përballje me ndonjë krizë apo diçka tjetër, do të kemi kapacitet të munguar për ta bërë një gjë të tillë. Pra edhe viti 2026 i humbur totalisht për qytetarët e Kosovës. Fatkeqësisht, tani më jemi në vitin e dytë e që duket jetë vit i humbur sërish për Kosovën dhe për qytetarët e saj, që për një vend si Kosova, ku krizat ekonomike kanë ndikim të drejtë për drejtë, ku konsolidimi ndërkombëtar nuk është i përmbyllur si i tillë,
është absolutisht skenari më i keq që mund ta kemi menduar, për shkak se po na ishte bërë pyetja para një viti e gjysmë apo 2 vitesh sa mund ta duroj Kosova një situatë të tillë, padyshim që gjithë do të ishim përgjigjur që jo, dhe unë besoj që nëse kjo krizë vazhdon, atëherë pasoja do të jenë të paparashikueshme si në aspektin politik, institucional, ekonomik, por mbi gjitha shoqëror, sepse normalisht ciklet shpesha zgjedhore dhe polarizimi që vetë se e pam, e unë besoj do ta shohim duke intensifikuar gjatë javëve në vijim, do të ketë për pasojë të vetme edhe polarizimi shoqëror që për vende të vogla si Kosova është mbase edhe skenari më i keq i mundshëm në situata të tillë. Vazhdoj me informacionet të tjera. Një baner në mbështetje të ish drejtuesve të UÇK-s që po gjykohen në Hag është vendosur në hotelin Grand në Prishtinë. Baneri në qendër të kryeqytetit ka mesazhin "Ktheni në shtëpi çlirimtarët". Këtë e ka realizuar organizata Liria ka emër në kuadër të javës në cilën do të fillojnë disa aktivitete të ndryshme. Mesazhi i banerit shfaqur në kryeqytet është që ish-drejtuesit e UÇK-s të kthehen vendlindje, kështu tha Ismail Tasholli nga organizata Liria ka emër. Tash jem në javën ku fillojnë aktivitetet pak më të shpeshta të Liria ka emër, ai paralajmërim nëse ju kujtohet gjatë marshit që kem thënë që nuk kem met kështu pa bë kurrë. Edhe kjo është nisma e një sloganit që ngërthen Bring them home, që është ktheni në shtëpi, aty ku përkasin, edhe për ata se çka kanë qenë, do të është edhe mbishkrimi çlirimtar. Tasholli njoftoi po ashtu se do të ketë shumë aktivitete që do të zgjasin gjatë tërmuajit. Ai tha se ideja për këtë baner ishte edhe më herët, por u arrit të realizohet fal diskutimeve dhe se gjithsej është një punë 2 javore. Në baner janë ngjyra e bardhë që simbolizon pastërtinë dhe ngjyra e kaltër që është pjesë e identitetit ton tashmë gati 2 dekada. Nga komunikimi i përditshëm me qytetarët, Tasholli tha se ata janë të irrituar me situatën. Kjo situatë është situatë e absurdit dhe të tillë e përjetojnë, mandej janë edhe irritimet e tyre që shpeshherë në përtakimet tona i shpërfaqin, sepse nuk mund ta rrokin mrena logjikës se çka është ndodhur, edhe ata e kanë pasur që kjo është një shtihim politik që po provohet të mbështjellet mbi kategori juridike. Platforma Liria ka emër ka zhvilluar vazhdimisht aktivitetin për krahje të drejtuesve të UÇK-s që po gjykohen në Hag. U publikua raporti i Fondit për të drejtën humanitare, gjykimi në mungesë për krime lufte midis statistikave dhe realitetit të drejtësisë, mbështetur nga ambasada e Zvicrës në Kosovë. Nga gjithë folësit u theksua mungesa e bashkëpunimit me Serbinë për të ekstraduar në Kosovë të dëshuarit serb për krime lufte. Vetëm gjatë vitit 2025 nga Prokuroria Speciale e Republikës të Kosovës janë ngritur 15 akuza të reja për krime lufte, 10 prej tyre janë në mungesë. Të dhënat i publikoi Ameralia nga Fondi për të drejtën humanitare. Raporti tregon se gjatë vitit 2025 janë zhvilluar procedura penale në 50 land kundër 152 pjesëtar, 54 pjesëtarëve të forcave serbe të akuzuar për krimet e luftës. Përfshirë këtu edhe 24 aktakuza në mungesë, ndaj 120 të akuzuarve në mungesë. Gjatë vitit 2025, nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës, janë ngritur 15 aktakuza të reja. Prej këtyre 15 aktakuzave, 10 janë aktakuza në mungesë. Ndërsa Valon Kurtaj nga Departamenti Special që merret me gjykimin e krimeve të luftës në gjykatën e apelit vlerësoi se vitet e fundit edhe sistemi i drejtësisë ka pasur zhvillim historik. Pas luftës ne nuk kishim kompetencat i trajtojmë çështjet e gjykimit krimeve të luftës, se rastet e krimeve të luftës, as tiretaj e as të gjykat. Kjo ishte kompetencë ekskluzive e institucioneve ndërkombëtare në Kosovë. Ku ngritën pak e keq akuza, ku trajtohen pak e keq raste, ku me transferimin e kompetencave të institucioneve vendore transferohen edhe shumë raste të cilat ishin në hetim. Kurtaj shtoi se duhet të ketë një marrëveshje ndërkombëtare mes Kosovës dhe Serbisë për ekstradimin e ata akuzuarve në Kosovë. Ai u shpreh se ka nevojë edhe për mbështetjen e faktorit ndërkombëtar në këto situata. Ankesat e njëjta i paraqiti dhe kolegu i tij Leon Perlaskaj, i cili tha se kanë pasur gjithherë një bashkëpunim të mirë me vendet e rajonit për situata të njëjta, por këtu përjashtohet shteti serb.
Ndërsa ambasadori i Zvicrës në Kosovë, Jurg Spresher, tha se edhe pse shtohet numri i aktakuzave, kjo nuk do të thotë që po vihet drejtësia në vend. Rritja e aktakuzave pasqyron rezultate reale, por ngrej një pyetje thelbësore. Edhe pse shtimi i aktakuzave mund të sugjerojë aktivitet institucional dhe përparim, kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht se po vihet drejtësia në vend. Gjykimi në mungesë i të dyshuarve për krime lufte është ngritur si shqetësim edhe herave të tjera dhe njëkohësisht është kërkuar nga faktori ndërkombëtar t'i bëjë presion Serbisë t'i ekstradojë të akuzuarit në Kosovë. Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me dënim unik prej 2 vjet burgim dhe 15.000 euro Slobodan Radenkovicin, i akuzuar për sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe policisë së Kosovës në Zveçan më 2023. Aktgjykimi u shpall nga gjykatësia Medije Bytyçi, pasi akuzuari Radenkovic ka arritur marrëveshje për pranim fajësie me Prokurinë Speciale. I akuzuari për sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it Slobodan Radenkovic i pyetur nga kryetarja e trupit gjykues se a është kërcënuar apo joshur për këtë marrëveshje të arritur, ai mohoi një gjë të tillë. Prokurori special Bekim Kodraliu tha se marrëveshja me të akuzuarin Radenkovic është arritur pa presion dhe në konsultim me mbrojtësit e tij. Marrëveshja për pranim të fajësisë për veprën penale sulm ndaj personit zyrtar parasheh burgim efektiv prej 2 vitësh, duke llogaritur edhe kohën e qëndrimit në paraburgim, ndërsa për veprën pjesëmarrje në turm t'i shqiptohet dënim me burg prej 6 muajsh në mundësi të zëvendësohet me gjop në shumë prej 15.000 euro. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës Bëjmë të konstatoj njerë se që bërë për marrëveshjes. Po. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës që bërë për të njëjtës marrëveshje. E qenë se e njëjta është arritur në përputhje të plot me dispozitat e kodit procedurës penale, të konkretisht me paragrafet e nenit 230, dhe se para nënshkrimit të kësaj marrëveshje me pandehrin Radenkovic, e njëjta është arritur me vullnet të lirë, pa presion. Avokatja Bojana Sërbliak kërkojnë nga gjykata që t'i mundësohet të akuzuarit Radenkovic që gjobën prej 15.000 euro ta paguaj me këste përgjatë 2 viteve. Mika odbrana. Nesim brojtje. Ostajemo pri sporazumu. Qëndrojmë pranë marrëveshjes. Koji smo zaključili sa Cilën specijalnim kemi arritur me Prokurinë Speciale. Ostajemo takođe Po ashtu qëndrojmë pri pranë sporazumu delu koji se odnosi na kaznu. Të pjesës sa i përket dënimit. I molimo sud Dhe i lusim gjykatën da okrivljenom omogući që të pandehur të mundësoj da novčani iznos që shuma monetare isplati u više ta rata pagojnë më shumë rata tokom 2 godine. për gjatë 2 viteve. Gjyqtarja e këtij rasti Medije Bytyçi e pranoi marrëveshjen mbi pranimin e fajësisë nga i akuzuari Slobodan Radenkovic. Pranohet marrëveshja mbi pranimin e fajësisë me dhënat PPS 44 për aksion 2023 të datës 16/4/2026 në çështjen penale të akuzuarit Slobodan Radenkovic për shkak të veprës penale, po ashtu urdhërohet që marrëveshja mbi pranimin e fajësisë të vendoset në shkresat e lëndës. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës kishte ngritur akt akuz kundër të akuzuarit Slobodan Radenkovic për kryerjen e veprave penale, sulm ndaj personit zyrtar dhe pjesëmarrje në turm që kryen vepër penale dhe huliganizëm. Inspektorati Qendror i Punës ka zhvilluar sot aksion inspektues në komunat veriore të Kosovës në kuadër të kontrolleve për zbatimin e kushteve të punës dhe masave të sigurisë në sektorin e ndërtimtarisë. Sipas inspektoratit janë evidentuar disa mangësi që lidhen me organizimin e hapësirës së punës, sigurinë dhe dokumentacionin.
Ushtruesja e detyrës së udhëheqëses së divizionit të inspektimeve në rajonin e Mitrovicës, Laura Mustafa Berisha, tha se aksioni inspektues është pjesë e planit të inspektimeve të përcaktuara nga Ministria Përkatëse dhe sot fokusi është vendosur në rajonin e Mitrovicës Veriore. Do të inspektohen disa lokacione, të cilat paraprakisht i kemi verifikuar dhe kemi lokacionin cilat pjesë do të shkojmë, mirë po përveç këtyre lokacioneve cilat i kena caktuar, janë edhe tjerat nëse gjatë vëzhgimit pasin inspektor në ndonjë aktivitet ndërtues. Gjatë kontrollit në vend punishte në kodrën e minatorëve, inspektori Fatmir Halili tha se janë evidentuar disa mangësi që lidhen me organizimin e hapësirës së punës, sigurinë dhe dokumentacionin. Dëmon organizimi i vend punishtës të jetë më i mirë. Kabllët e rrymës pa pastërtitë edhe qasja në objekt janë tri vrejtje që na ja japim këtë rast. Për çështjet e tjera rrethojat e vend punishtës besoj që janë mirë, shenjat rrezikshmërisë prej momentit kur fillojnë dëmon me ngrit objektin kudo që ka rrezikshmëri, është mirë me vendos shenjat e rrezikut. Jo në fakt e keni obligim ligjor me vendos ato. A jam i dakord? Dakord. Këto janë. Sa i përket çështjes dokumentacionit, unë ja u lëni listë për dokumenta, bisedova dhe me atë fjalën që është thjesht. Ato dokumenta brenda 3 dite e ka fatin me qenë se është e premtja pushim, kështu që ditën e martë i kompleton edhe misjell në inspektorat. Autoritetet kanë paralemruar se aksionet e tilla do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, me qëllim të rritjes së disiplinës ligjore dhe parandalimit të shkeljeve në tregun e punës në Kosovë. Është mbajtur konferenca e investitorëve amerikan Prishtina 2026, e cila mblodhi përfaqësues institucional, diplomatik dhe të biznesit me fokus në tërheqjen e investimeve të huaja direkte dhe zhvillimin ekonomik të Kosovës. Konferenca e investitorëve amerikan solli në Prishtinë dhe bëri qytetin piktakim të investitorëve ndërkombëtar, para të cilëve u prezantuan projekte strategjike dhe mundësitë e investimeve në sektor të ndryshëm në qytetin e Prishtinës. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Anu Pratipati tha se kryeqyteti është makineri ekonomike e vendit. Është një moment historik në partneritetin ton, një dëshmi e vizionit të përbashkët të prosperitetit të ndërsjellë që bashkon Shtetet e Bashkuara dhe Kosovën. Më lejoni të filloj duke njohur vrudhin e jashtëzakonshëm në Prishtinë. Me mbi gjysmë milioni banor në zonën metropolitane dhe një popullsi të re dhe dinamike, qyteti nuk është vetëm kryeqyteti i Kosovës. Ai është motori ekonomik i vendit, duke gjeneruar më shumë se 40% të GDP-së së kombit. Këtu investitorët amerikanë do të gjejnë një partner që vlerëson efikasitetin, integritetin dhe rritjen afatgjat. Generali Wesley Clark përmes një video mesazhi tha se vendi ka potencial të madh zhvillimi në disa fusha dhe se qeveria duhet të krijojë kushte të mira për investime. Ju keni burime të jashtëzakonshme të linjitit me cilësi të ulët, por shumë të vlefshëm. Ato po digjen aktualisht, por shumë gjëra mund të bëhen me to. Keni një komunitet të mrekullueshëm bujqësor, keni ekologji të shkëlqyer, keni male centra skijimi. Dua gjithashtu të them se mendoj që qeveria ka një rol të madh për të luajtur. Së pari në krijimin e ambientit të mirë këtu, duke mirëpritur investitorët, duke ofruar mbështetje qeveritare dhe gjithashtu aftësinë për të bërë partneritete publiko-private. Kryetari i Prishtinës Përparim Rama tha se kryeqyteti ka potencial investimi në fusha të ndryshme që arrin shifrën mbi 1 miliard euro. Përmes Prishtina Beyond ne po prezantojmë jo premtime për një portofol të kuruar prej 19 projekte strategjike të gatshme për investim me një potencial total që të kalon 1 miliard euro. Kemi një fuqi punëtore shumë të motivuar, të re, të aftë të arsimuar, shumë gjuhësh edhe të etur për të inovuar, kosto të ulta operative dhe një normë konkurruese, prej 10% të tatimit. Kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, Ismet Krasniqi, tha se investimi në sport ka dëshmuar se është investim në të ardhmen. Sporti, infrastruktura dhe zhvillimi ekonomik ecin dorë për dore, dhe Prishtina sot qëndron në një pikë shumë të mirë mes të trijave. Kosova tashmë ka treguar se kur ne investojmë në sport, ne investojmë në të ardhmen. Suksesi ynë olimpik e ka vendosur vendin tonë në artën globale, por përtej medaljeve. Lëvizja olimpike ka të bëjë me ndërtimin e sistemeve të forta,
infrastrukturës moderne, institucioneve të forta dhe bashkëpunimin ndërkombëtar. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, theksoi rëndësinë e konferencës për investime dhe rolin e diasporës. Kjo konferencë është vizioni juaj i sjell në jetë një vizion që sheh Prishtinën jo vetëm si një qytet, siç e thatë ju, por si një platformë për investim, për inovacion dhe për partneritete ndërkombëtare. Në dhomën amerikane të tregtisë në Kosovë, ne njohëm këtë vizion herët dhe ishim vërtet krenar që në dhjetor ju bashkuam për ta bërë realitet. Diaspora mbetet një nga asetet më të mëdha strategjike të Kosovës. Ilmi Berisha nga Federata Panshqiptare Vatra në SBA tha se kontributi në realizimin e këtyre projekteve është një rrugë e drejtpërdrejtë drejt zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik për Prishtinën. Edhe biznesmeni shqiptar-amerikan Jim Gjema përmes një letre përcolli fjalët e tij përshëndetëse për investimet në kryeqytet. Konferenca u cilësua si platformë për prezantimin e projekteve strategjike dhe mundësive të reja investuese, përfshirë infrastrukturën, energjinë, teknologjinë dhe zhvillimin urban. Konferenca do të zgjasë deri më 30 prill. Presidenti i Zvicrës, Guy Parmelin, po qëndron për vizitë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Ai u pret me ndërime të larta shtetërore dhe ushtarake nga presidentja Gordana Siranovska-Davkova. Gjatë një takimi të përbashkët, të dy presidentët biseduan për marrëdhëniet e përgjithshme dypalëshe, procesin e integrimeve europiane dhe bashkëpunimin ekonomik. Presidenti zvicran u takua edhe me kryetarin e kuvendit Afrim Gashi dhe kryeministrin Mickoski. E theksova rëndësinë e kriterjeve të Kopenhagës për evropianizimin tonë. Përfundova se ajo është parësore për ne, si shumë herë dhe tani, edhe me këtë do ta përfundoj se gjeografikisht me kulturë dhe historinë e gjithnjë kemi qenë pjesë e Europës dhe aty e kemi vendin. Ajo që e kërkojmë është të trajtohemi si të tjerët. Ajo që e kërkojmë është të përqendrohemi te sfidat e reformave dhe të mos e humbim energjinë për çështje jo racionale. Kushtet që lidhen me shkëmbimet ekonomike do t'jenë temë qendrore kësaj vizite. Në kuadër të takimit që sapo e kishim, nënvizuam rëndësinë e studimit të ligjit, efikasitetin e institucioneve, stabilitetin dhe parashikueshmërinë. Zvicra jep rëndësi të madhe paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Ky rajon është prioriteti politikës sonë të jashtme dhe jam i lumtur kur shoh që shtetet e këtij rajoni janë bërë më të sigurta dhe më të qëndrueshme. Integrimi evropian mbetet faktor vendimtar për paqen dhe prosperitetin e Ballkanit Perëndimor. Për informacione më të reja, vizitoni edhe portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirupafshim.